Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta ka shpallur programin qeverisës të forcës politike që ai drejton në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Febziu në televizionin Klan. Ndër të tjera, Meta ka kërkuar konsensus mes partive politike që ndryshuan kodin e zgjedhjeve, të ulen në tavolinë në praninë e OSB Odirit për të zgjidhur së bashku problemet përpara zgjedhjeve parlamentare të 28 qershorit, në mënyrë që ky proces të bëjë hapa para. Në çonse janë vërtet 200.000 veta, të cilët nuk kanë mundësi të pajisen me karta për shumë e shumë arsye, hajde të gjejmë zgjidhje se çfarë do të bëjmë. Por në rast se janë 200.000 veta, të lutem. Në qofse janë 200.000 veta që nuk duan të marrin kartat, nuk duan të marrin pasaport, nuk duan të marrin asnjë gjë dhe s'duan të shkojnë zgjedhje, me pahir këta nuk mund t'i çosh. Kjo qeveri duhet i bënte me kohë. Na premtoi zoti Berisha kur erdhi në pushtet që në vitin 2007 për zgjedhjet lokale shqiptarë të votojnë me karta. Kjo gjë nuk ndodhi. Kodi u bë me vonesë të skaqshme. Natyrisht që këto probleme priteshin tani. Çfarë duhet bëjmë? Duhet të mblidhemi. Unë nuk e prestoj veten. Unë jam gati të kontriboj. Pra, kur them unë Lëvizja Socialiste për Integrim, të lutem, ja kam thënë dhe zonjës Glover dhe vazhdimisht misionit OSB Odirit. Ju lutem, nuk kemi nevojë për raportet tuaja mbas zgjedhjeve që të na thoni se ky problem. Ju lutem, na thoni tani, ti rregullojmë, të bëjmë zgjedhje sa më të mira, se ne pa ndihmën tuaj nuk i bëjmë dot më të mira. Kryetari i LSI-s Meta ka nënvizuar faktin se ky sistem zgjedhor është shumë i dobët. Sipas Metës, ky është një cënim i demokracisë së drejtpërdrejtë, por që duhet të rregullohet patjetër në legjislaturën e ardhshme. Meta tha gjithashtu se partitë mëdha që përgatitën këtë kod ishin të vetmet që në përpjekje për të qenë superior ndaj kundërshtarit në zona të veçanta, dërguan me shumë vonesë listat e kandidatëve në KQZ. Ky sistem është ky që nuk dorëzohet lista në orën 12 natës. Po ky sistem i turpshëm, çfarë ndodhi me partitë tjera e padvet? Nuk i çonin dot listat te në orën 12 natës. Ky sistem me listat të mbyllur apo të renditura, ku votuesi ka drejtë shpreh vetëm për partinë dhe nuk shpreh dot për kandidatët, pasi diskutimi është kthim brapa në demokraci, unë e urrej këtë sistem me listat mbyllura. Duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve në panel se nëse e Majta do të fitojë zgjedhjet, kush do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit, Meta tha se shqiptarëve nuk ju duhet më shumë emri i kryeministrit të ardhshëm, por largimi i kryeministit Berisha nga kjo qeverisje.